Në muzeun e Vienës, objekte të epokës naziste kanë mbushur dy dhoma të vogla. Disa ndodhen ende në kuti. Mes tyre spikasin një pikturë e operës së Vienës me flamurin nazist dhe kryqin në një tapiceri pëlhura. Objektet janë pjesë e një ekspozite të hapur në krye qytetin austriak, që synon të hedhë dritë mbi politikat e artit gjatë Rajhut të Tretë. Faza e shkëputjes nga nazizmi ishte shumë e shkurtër dhe thuaj se të gjithë artistët ju kthyen biznesit të artit pas viteve 45-47 ose pas 50-s. Askush nuk pyet për lidhjet e tyre me socializmin nacionalist, pasi shumë prej tyre merrnin mbështetje nga shteti. Ndaj ne kemi paraqitur këtu shembuj të artistëve aktiv të pas luftës. Austria, vendlindja e Adolf Hitler. Është prezantuar si viktim pas aneksimit nga Gjermania naziste, dhe vetëm në 3 dekadat e fundit, vendi ka nisur të shqyrtoj rolin e ti në Holokaust. Besoj se këto diskutime tregojnë nevojën në rishikimit të historisë, se ka ende shumë boshllëqe që duhen plotësuar, sepse vetëm nëse kuptojmë këtë histori, ose historinë në përgjithësi, mund të arrim në përfundime dhe të nxjerrim mësime prej saj. Überhaupt kennenlernt, kann man auch daraus seine Erkenntnis ziehen und seine Lehren. Kuratoret e ekspozitës shpresojnë se ajo do të ndihmojë në këtë proces, por gjithashtu janë kujdesur për të mos i dhënë veprave të artit shumë peshë. Për këtë arsye, ato nuk janë ekspozuar në muret e mëdha të muzeut, por vetëm në dy dhoma të tij.